O Zot, ruaje vëllain tim aty ku nuk mund të arrijë. Bëhu forca e tij aty kur nuk guxon të kërkojë ndihmë dhe qetësoje kur qesh dhe lodhet nga brenda. Unë ja besoj kujdesit tënd, sepse kujdesi yt shkon më tej se dashuria ime. O Allah, më jep qëndrueshmëri në fe, vendosmëri në punë të mira, punë që sjellin mëshirën tënde. Më jep faljen tënde, më mundso të falenderoj për begatit, të adhuroj mirë. Më jep zemër të shëndosh, gjuhë të sinqert. Më jep të mirat që ti i di, më mbroj nga të këqijat që ti i di. Kërkoj falje nga ato, mëkate që ti i di, vërtet ti i di të fshehtat. Faleminderit Zot për çdo bekim. Na udhëzo dhe na shto udhëzimin. Na bëj të matur dhe të zënë me ambicie të larta. Na fal neglizhencën tonë dhe na ruaj nga njëjta gjë. Ji me ne, sepse kemi zgjedhur rrugën tënde mbi stolitë e kësaj bote që do të na vinin nga një rrugë tjetër përveç tëndes. Na mbro pavarësisht mëkateve tona për shkak të dëshirës son për t'u takuar dhe për të parë ty. O Allah, ti njeh më mirë zemrat e vëllezërve të mi në besim. Jepu atyre më shumë se sa kërkojnë, më mirë se sa imagjinojnë dhe më mirë se sa guxojnë të shpresojnë. Zëvendësoj shqetësimet e tyre me qetësi, lutjet e tyre me një përgjigje të plotë dhe mbushi ata me gëzim që vetëm ti e jep dhe ata kurrë nuk e imagjinuan. Zoti ynë, ashtu si kurse nxore Jusufin nga thellësia e pusit dhe e bëre të drejtojë Egjiptin, edhe ne të gjithë kemi rënë në thellësitë e puseve, dikush në pusin e borxheve, dikush në pusin e mërzitjeve, shqetësimeve, dikush në pusin e sëmundjeve. Zoti im, na largon nga këto puse të thella sikurse nxorre Jusufin nga pusi dhe e lartësove. O Zoti im, si mund të thërrasun ty kur unë jam unë? Dhe si mund ta humbas shpresën tek ti, kur ti je ti? O Zoti im, nëse unë nuk kërkoj prej teje, atëherë prej kujt unë të kërkoj? Nëse unë nuk të përgjërohem ty, atëherë kush do më përgjigjet mua kur unë thërras? Nëse nuk të ankohem ty, atëherë ku të kthehem unë që të gjej mëshirë? O Zoti im, ti e ndave detin për Musain dhe shpëtove atë nga mbytja. Pra më shpëto dhe mua, o Zoti im, nga kjo errësirë. Më ndihmo mua me nxitim, pa vonesë. Më jep lehtësim nëpërmjet mëshirës tënde. O më i mëshirshmi i atyre që tregojnë mëshirë. O Allah, ma përmirëso namazin, ma përmirëso gjendjen dhe mbush zemrën time me dritën e udhëzimit. Më bëj një rob që të ndjek ty sinqerisht. Allahu jon, ti e di shqetësimet e mia dhe ato që nuk ja tregoj askujt. Kur zemra ime është e dobët, ti je mbështetja ime. Kur nuk di ku të shkoj, ti më udhëzon.
Më forco në rrugën e drejtë, edhe kur jam i dobët dhe i lodhur. Pastro zemrën time nga frika dhe dyshimi. Mbushe atë me paqe, durim dhe shpresë. Më jep forcën për të pranuar atë që nuk mund ta ndryshoj dhe guximin për të ecur në rrugën që ti ke zgjedhur për mua. Kërko falje tek Allahu nga çdo mëkat. Kërko falje tek Allahu për çdo obligim që ke lënë. Kërko falje tek Allahu për çdo person që i ke bërë padrejtësi. Kërko falje tek Allahu për çdo bamirës që ke braktis. Kërko falje tek Allahu për çdo tiran që ke shoqëruar. Kërko falje tek Allahu për çdo mirësi që i ke vonuar. Kërko falje tek Allahu për çdo këshillues që e ke poshtëruar. Kërko falje tek Allahu për çdo shpifje që ke lansuar. Kërko falje tek Allahu për çdo të vërtetë që ke humbur. Kërko falje tek Allahu për çdo të kotë që ke pasuar. Kërko falje tek Allahu për çdo ndjenjë që ke shkatëruar. Kërko falje tek Allahu për çdo sekret që e ke shpërndar. Kërko falje tek Allahu për çdo besnik që ke tradhtuar. Kërko falje tek Allahu për çdo premtim që s'ke zbatuar. Kërko falje tek Allahu për çdo të saktë që ke fshehur. Kërko falje tek Allahu për çdo njeri që e ke nënçmuar. Kërko falje tek Allahu për çdo nder që ke nëpër këmbë. Kërko falje tek Allahu për çdo të kotë që ke dëgjuar. Kërko falje tek Allahu për çdo humbje që e ke ditur. Kërko falje tek Allahu për çdo sunet që nuk e ke vepruar. Kërko falje tek Allahu për çdo mëkat që ke bërë ditën apo natën. Kërko falje tek Allahu për çdo pasuri që ke fituar pa të drejtë. Kërko falje tek Allahu për çdo dituri për të cilën je pyetur dhe nuk e ke treguar. Kërko falje për çdo bidatrisi që e ke praktikuar. O Allah, nëse më prek vështirësia, ti je zotëruesi i lehtësimit, dhe nëse më ngushtohet gjoksi, ti je i gjerë në mëshirë. O Allah, më dhuro një çlirim të afërt që largon brengën time, një lehtësim pas vështirësisë sime dhe lajme të mira që ma gëzojnë zemrën. Bëj për mua nga çdo ngushticë një dalje dhe nga çdo breng një çlirim. O Allah, më ruaj nga njerëzit e këqinj. Ma mbulo jetën me mbrojtjen tënde, më rretho me kujdesin tënd dhe largo nga unë çdo të keqe, o më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Allah, më bëj prej atyre që janë mirënjohës për mirësitë e tua. O Allah, ty të takon falenderimi dhe mirënjohja, ashtu siç i takon madhështisë së fytyrës sate dhe madhërisë së pushtetit tënd. O Allah, të falenderoj për të gjitha mirësitë që më ke dhënë, ato të dukshmet dhe të fshehtat, të mëdhat dhe të voglat. Të falenderoj, o Allah, për shëndetin dhe mirëqenien, për furnizimin dhe begatin, për familjen dhe të dashurit, për udhëzimin dhe suksesin. Elhamdulillah për të gjitha. O Allah, na mundëso ta mirëpresim Ramazanin me shëndet dhe besim. Fali mëkatet tona, prano lutjat tona, dhe na bëj ndër ata që do të dalin nga Ramazani të pastër, të qetë dhe më afër teje. Uroj që ky Ramazan të jetë një fillim i ri për ne. Fillimi i një zemre që do më shumë, fal më shumë dhe mbështetet më shumë tek ti, o Allah. Hasbi Allahu dhe ni'mal wakil, mjafton Allahu se mbështetësi im është ai. La ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minadh dhalimin. S'ka të adhuruar tjetër përveç teje, i lartësuar je ti, unë i padrejt kam qenë. Ja hayyu, ja qayyum, bi rahmetike estaghithu, o i përjetshëm e vetëqëndrueshëm, të mëshira jote mbështetem.
Allahu, Allahu Rabbi, dhe la ushriku bihi shej'a. Allahu, Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj atij shok. Estaghfirullaha dhe etubu ilejhi. Kërkoj faljen e Allahut dhe tek ai pendohem. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
كل صغيرة وكبيرة، والحمد لله على كل خير نحن فيه، والحمد لله على حياة يدبرها الله بلطفه، الحمد لله دائما وأبدا. O Allah, ty të takon krenaria dhe bukuria e vërtet. O Allah, ty të takon forca dhe madhështia e vërtet. O Allah, ty të takon fuqia dhe përsosmëria e vërtet. O Allah, ti je i lartë e madhështor. O Allah, dëshikmi i të cilit është i ashpër. O Allah, dënimi i të cilit është shumë i ashpër. O Allah, llogarimarrja e të cilit është e shpejtë. O Allah, ti posedon shpërblime nga më të mirat. O Allah, ti ke umul kitabin. O Allah, ti krijon rret e ngarkuara me mëshirë. Je larg çdo të mete. Nuk ka zot tjetër përveç teje. Na shpëto ne nga zjarri. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.